Në lajme ndër të tjera do të ndiqni Spitali Rajonal Omer Nishani në Gjirokaz ka organizuar konferencën e tretë shkencore së bashku në shërbimin spitalor në komunitet. Kriza e mungesës së mjekëve specialist ka mbërthyer spitalin e Gjirokazit, i cili me dalin pension të 6 mjekëve do të hyjë në kolaps duke detyruar pacientët i drejtojnë fjerit. Të gjitha besimet fetare në vend u bashkuan në një lutje të përbashkët të mbi 500 viktima në kamin fakeqte të Pelenës. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epiplo.dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7 jam në edicionin informativ. Spitali Rajonal Omer Nishani ka organizuar konferencën e tretë shkencore së bashku për shërbimin spitalor në komunitet. Së bashku për shërbimin spitalor në komunitet është konferenca e tretë rajonale e shërbimit spitalor në Gjirokastër ku përfshihen mjek, infermier të shërbimit spitalor, si dhe marrëdhënia me mjekun e familjes. Qëllimi i kësaj konference ka në fokus trajtimin e rrisive në mjekësi e shoqëruar me eksperiencat e çdo mjeku në mënyrë që të ndikohen në ecjen përpara të trajtimit të sëmurëve. Ne thamike aromatologe Vjollca Koka kemi nevojën për ndryshim në mjekësi dhe në trajtimin të sëmurëve në psikologji dhe në trajtimin e dhimbjes. Por këto nisma si pasaj, pa mbështetjen e politikë bërësve, është e kotë. Kjo konferencë zhvillohet nga shërbimi spitalor i Gjirokastrës, është në nivel rajonal, edhe ka si temë kryesore shërbimi shëndetësor spitalor në komunitet. Ne kemi tituluar së bashku për shërbimi spitalor shëndetësor në komunitet. Kjo është vazhdimësi e dy konferencave që ne kemi zhvilluar në vitin 2016 dhe në 2017, sot është konferenca e tretë. Dhe është komplet një iniciativë dhe një dëshirë e mjekëve për të bashkuar, për të folur, për të sjellë eksperiencat tona, për të sjellë rrisitë mjekësore, për të sjellë edhe nevojën e përshtatshmërisë së sistemit shëndetësor ndaj këtyre rrisive që paraqesin ose progresionet në shkencën mjekësore. Ne këtu kemi të ftuar lektorë janë jo vetëm mjek dhe infermier nga Spitali Gjirokastrës, po janë edhe mjek dhe infermier nga gjithë rajoni, më gjerë, kemi edhe nga rajoni i nga Saranda, kemi kolegët tanë që kanë ikur që janë larguar nga Spitali Gjirokastrës dhe sjellin dhe këta eksperiencën e tyre. Dhe ne duam që me diskutimet tona, me përfundimet e konferencës të ndikojmë në politikat lokale dhe në politikat në ndërmarrjet që duhet marrën për përmirësimin e shërbimit shëndetësor, jo vetëm për pacientët, por shërbimin e përmirësimin e kujdeseve shëndetësore që ne japim ne mjekët, në përmirësimin e kushteve të punës, në përmirësimin e aftësive që ne kemi. Ne duam që të kemi, ja thash që kjo gjithçka që ndërmarrim është iniciativë e mjekëve, është një frym që është mes nesh. Po ne duam që kjo frym të mbështetet nga institucionet dhe është përgjegjësi e tyre që të na mbështesin edhe që ne i bëjmë këto aktivitete me ndihmë duke kërkuar edhe ndihmat e firmave farmaceutike që kemi rastin edhe që falenderojmë. Dhe është një gatishmëri e gjithë mjekëve dhe them se kjo frym që është mes nesh duhet mbështetur për të patur vazhdimsinë e saj. Murat Kaçi, mjek ortoped, një nga organizatorët e kësaj konference, tha se është e nevojshme të trajtohen problematikat e sistemit shëndetësor në konferencë, duke analizuar gjithashtu dhe sëmundshmërinë në rajon në 25 vitet e fundit, e cila ka ndryshuar shumë. Natyrisht është konferenca e tretë rajonale që po bëjmë ne si grup mjekësh dhe infermierësh. Pikërisht është për problematikën e shërbimit shëndetësor në rajonin tonë. Jemi përpjekur që në këtë konferencë të ketë një pjesëmarrje edhe më të gjerë, edhe shumë mjekë të tjerë që janë nga firje apo nga rrethet të tjera, për ta bërë sa më të plot këtë problematikë, për të evidentuar gjithë sëmundshmërinë e rajonit tonë, natyrisht, për të marrë dhe masat, për trajtim sa më adekuat dhe më shkencor. Është detyrë e kësaj konference që jo vetëm të prezantojmë punët e Spitalit Rajonal të Gjirokastrës, por natyrisht edhe të paraqesim trajtime të reja shkencore që në botë kryen për t'i futur edhe në shërbimin tonë spitalor. Është një konferencë që pjesëmarrja e saj ka të bëjë me
me gjithë mjekët jo vetëm të shërbimit spitalor, por edhe të ambulatorit, sepse bashkëpunimi i mirë që duhet të jetë edhe faktikisht ekziston, por që edhe më mirë duhet të jetë, është midis mjekut të familjes me specialistët e shërbimit spitalor. Themi se po bëhet një punë mirë dhe besojmë që ky ritëm i shërbimit shëndetësor të vazhdojë. Nuk është hera e parë që Spitali Rajonal Omerinçani organizon konferenca të tilla shkencore me synimin e aftësimit të personelit mjekësor dhe të gjitha hallkave të tjera që çojnë në një shërbim sa më të mirë të pacientëve. Konferenca e sotme përkon si doktor Shvilca me 95 vjetorin e krijimit dhe funksionimit të kujdesit spitalor në qytetin tonë, i cili ka fillesa në nëntorin e mbirit 1923. Sot, pas 95 vjetësh, në kujtim të gjithë brezave që kam kontribuar me minjoje dhe respekt për shpirtin e sakrificës, për kushtimin dhe humanizmin të tyre, se bashkë organizojmë të konferencë me vullnetin për të sjellë praktika më të mira të ditën sonë të shërbimit shëndetësor ndaj komunitetit. Si drejtues i institucionit më të rëndësishëm shëndetësor në rajon, Spitalit Rajonal Omer Nishani, i cili mbulon dhe siguron në pjesën më të madhe shërbimit e specializuar në rajon, dje nevojën e përmirësimit të kujdesjeve spitalore, jo vetëm për komunitetin të cilin ne i shërbim, por dhe për komunitetin ofruesve të këtyre kujdesjeve, për mjekët dhe infermierët, të cilët punojnë dhe përballen me sfidat e shëndetit të komunitetit çdo ditë të punës së tyre. Përmirësimet në shërbimin e kujdesit spitalor të filluara me kujdesin ndaj nënës dhe fëmijës, më pas me kujdesin ndaj shëndetit femrës në përgjithësi, duhet ta theksojmë në Spitalin Rajonal Omer Nishani, që nga muaj maj është instaluar aparati mamografisë, si dhe përmirësimi i shërbimit të kardiologjisë, janë shprehje vullnetit të mirë dhe tregojnë njohjen e problematikës dhe nevojës për përmirësim të mjeteve diagnostikuese dhe parandaluese të këtij shërbimi në komunitet. Kujdesi njerëzor të ofruar nga mjekët dhe infermierët e vlerësoj dhe çmoj shumë, sepse shikoj çdo ditë sakrificat dhe punën e bërë në pushtet në të cilat ju të gjithë punoni. Kriza e mungesës së mjekëve specialistë ka mbërthyer Spitalin e Gjirokastër, i cili me dalën pension të 6 mjekëve do të hyjë në kolaps duke detyruar pacientët të drejtohen fjerit. Mjeku Murat Kaçi është i vetmi mjek ortoped në Spitalin e Gjirokastër dhe pyeti së largimi të mjekëve specialistë jashtë vendit. Ai përgjigjet si një fenomen multifaktorial për shkak se kërkesë të gjithë secilit janë në rritje. Problemi nuk është kaq i thjeshtë në spitalin më të madh në jug të vendit, që po hyn zyrtarisht në krizë totale të mjekëve specialistë. Ky është një problem multifaktorial. Natyrisht që kërkesat sot të mjekëve si dhe gjithë popullatës janë gjithmonë në rritje, pasi në 30 vjet demokraci ka njohur botën, ka njohur zhvillimet e botës dhe është normale që gjithkusht të kërkojë edhe më mirë. Ne, siç e shikon, kemi zgjedhur rrugën tjetër, të shërbejmë këtij komuniteti dhe të punojmë me përkushtim për këtë komunitet. Natyrisht që kërkesat për specialist janë të mëdhaja, sepse ato janë reduktuar në një specialist të vetëm, në shumë specialitete, por besoj që me politikat e reja që po ndërmeren, të plotësohet ky numër i specialistëve përkatës, dhe këto janë detyra pasaj të pushtetit qendror dhe nuk na përkasin e për të folur më me kompetencë. Sipas mjekut të vetëm ortoped të Spitalit Rajonal Omer Nishani, vite më parë në këtë spital janë bërë dhe protezat e gjurit, por aktualisht është e vështirë për një kirurg të vetëm për të realizuar operacione të tilla. Operacionet e fundit në Spitalin Rajonal Gjirokastër për proteza totale janë realizuar në vitin 2010 në bashkëpunim me Spitalin e Alinës, ndërsa që nga ajo kohë këtu bëhen vetëm ndërhyrjet e lehta, kryesisht frakturave në ekstremitete. Si të mos mjaftonte kjo, Spitali Gjirokastër do të shpërthente nga mungesa e mjekëve specialistë në gjitha specialitetet, pasi përveç mungesës aktuale të mjekëve, shumë shpejt jo pak, por 6 mjek specialistë dalin në pension, një fenomen që do detyroj Gjirokastër të pelen me malien Libovën e përmetin, ose drejtojnë Spitalit të Fierit, ose do zgjedhin janë në fqinje. Të gjitha besimet fetare në vend u bashkuan në një lutje të përbashkët të mbi 500 viktima në kampin famkeq të Tepelenës.
Të gjitha besimet fetare në Shqipëri u mblodhën në një lutje të përbashkët ndër të shpirtrave që mbi 500 viktima të kanë famkeqësitet e Pelenës. Në vitin 1949 deri në vitin 1954 pikërisht në këtë vend, nga diktatura më famkeqe në Ballkan u internuan 3000 familje, të cilët u përballën me urinë, sëmundjen, torturat, punën e rëndë, keq trajtimet dhe kushtet shënjerëzore. Bashkëtesa fetare në Shqipëri është pasuria më e madhe që ka vendyer dhe së bashku në këtë vend, që kujton vetëm dhimbjen e besimeve fetare, kërkuan të jepni një mesazh më të madh. Kanë dhënë jetën e për cilit nuk ka asë një vërë. Jemi këtu me ja paraqitë Zotit. Me u lutë për ta si që janë lutë ata, në momentet e vështira të jetës tyne. Këto gure, këto burg, kë ven, është dëshmitari lutjeve që kanë dalë prej zemrës, kur gjatë jetërës kishtë me të veqë Zotit. E na du mi adrejtu sot Zotit lutjen për shpirtnat e tyne, që Zotit ti pranojnë mretnineve. A tyne, që jenë qil, shejt nuk joft emnyt, artë mretnia jote, u ban vunesa jote, si në qil ashtu ndhe, bukën ton të përdiqshme, nep në neve sot, djena i ne fajet të mkate tona, si ndjem na fajtor tan, e mos në len me rani keqë, po largona prej gjithskeq, ashtu kjoft. Sistemi diktatorial e quajti mëkat dhe gjitha ta që punuan për drejtsin, luftuan për drejtsin, u sakrifikuan për drejtsin, i mbyllin për burgje dhe në për internime, ashtu si ki internim që ka qënë këtu në TPD-n. Unë si dervish, që përfaqësoj komunitetin Bektashian, përshëndes në emër të kryegjyshit Babamondit dhe gjithë komunitetit Bektashian të rrethit të Pelenës, po ju them, sepse ata që kanë sakrifikuar dhe që janë varrosur këtu, ata nuk janë viktima, si që i quajnë, por ata janë heronjë. Si ka mundësi, pas 25 vjetë që i quajnë viktima, por ata janë heronjë. Heronjë se sakrifikuan për drejtsinë. Ata radhite në rangur e shëjtorve, sepse punuan për drejtsin. Pra ndaj këtu nuk jemi mbledhur për viktimat, por për heronjt. Dhe një atë dhe që quhet i shenjt, ata atë dhe e shenjtërojnë heronjt, varet e heronjve. Pra ndaj këtë tokë është e shenjt. Asnjëri nga këta vëllezër, apo motra, apo fëmijë të vegjër, nuk janë të vdekur. Nuk janë të vdekur për arsye, sepse ne besojmë në jetën pas vdekjes. Besojmë që shpirtrat e vëllezërve tan pas vdekjes do të jetojnë në përjetësi, në jetën e amëshuar, aty ku nuk ka më as dhimbje, as hidhërim, as pshërëtim, por ka jetë të përsosur. Kisha e në shenjtë ortodokse lutet vazhdimisht për ata që kanë ndruar jetë. Në çdo liturgji hyjnore kujton emrat e të gjithë vëllezërve që kanë ndëruar jetë për fe dhe për atë dhe. Kështu që edhe sot që jemi mbledhur në emër të komunitetit ortodoks do të bëjmë një lutje për shpirtrat e tyre që sa do pak Perëndia t'i lehtësoj ata dhe t'i jenë pranqirit të Perëndisë. Në emër të Atit, të Birit edhe të Shpirtit të Shenjtë, amin. Mëshirona o Perëndisë sipas mëshirës së të madhe, të lutemi dëgjo dhe mëshiro. Por vdesë kur të harroj njerëzit, këta nuk kam për të qënë kur për të harruar. Gjithashtu thot, mos përgojoni të vdekurit se lëndoni të gjallë. Një sot këtu, fatë mirësisht, Zoti i la të gjallë nga pjella e tyre, nga vajzat djemët e tyre, janë të pranishëm në këtë ceremoni. Po unë së bashkë me klerikë të tjerë, i lutem Zotit, ti më shiroj, të letësoj batëm i trupin e tyre, të letësoj dhe qetësoj shpirtin e tyre, të atyre që mbjetuan u kërkojmë që t'jenë rezatus të miritave dhe vetuteve të më të mira dhe cilësive më të larta të atyre që i dhanë jetën, të atyre të rreth 500 vetëve që nuk mundën të mbjetonin në këtë kamp fatkeq, dhe sot neve kemi ardhë të përkujtojmë. O Zot, më shiroj ata, bërë i rezatus vepra dhe jetën e tyre, në bërë neve në jep një paqe botërore, në jep një paqe sociale, të kemi një dashurit të mirësjet midis religioneve, midis një tjetrit, pa dalim gjyre, race edhe komësie, po që t'jemi të barabartë si jemi njerës para Zotit.
mysliman dhe të krishterë, si vlezër dhe largë çdo ideologjie, ku njeriu gropos njeriun, se ajo kohë para 7 dekadave të mos dhe nuk duhet kthehet kur. E për gjithë se cilin prej nesh, s'pari nga ne këtu dhe cilin do shqiptar, që në ndjek ku do qofshin, kjo do tjetë kujtesa më e fuqishme që të mos i rikthehet këti kombi dhe këti populli, këtyre nenave dhe këtyre burave, cili do besimtari dhe qytetari një kob i tijil si atëherë. Organizatorët e këtij eventi shpirtëror kur marrin pjesë dhe emra të njohur të artit dhe jo vetëm e quajnë një akt për të mbajtur të gjallë memorien, edhe pse ajo është e dhimbshme. Organizimi i sotëm besoj është një organizim një nga më të rëndësishmit, përsa është një organizim një shpirtëror, përsa tenton, preku ka nisur kontributi çdo qytetari për këtë memorial, tenton të thjesht e vër një gur për kujtesën. Dhe nuk besoj se ka pas formë më të mirë dhe më të bukur se sa një përshpirtje midis të gjithë prezantuesve të besimeve fetare në Shqipëri në sfondin e flamurit shqiptar. Nuk besoj se do të kishte më shumë komente, do të ishin të tepërta. Atëherë, Memo është së bashku me Kujto.al, duhet ta theksoj për arsye se Kujto.al është një organizatë tjetër e cila na është bashku edhe bën një punë shumë të lavdërueshme për mendimin tim në lidhje me kujtesën. Roli jon ka qenë kryesisht projektimi, idejimi i këtij memorialit, fillimi i ndërtimeve si edhe fundraising për mbjelljen e të gjitha pemëve. Objektivi i Memos ishte të mos, nuk ishte çështje financiare, po ishte një çështje të hapjes në diskutimit, në raportit social, në diskutimit nër njerëzor, nërmjet shoqërisë sotme dhe këtyne viktimave, këtyne që dikush i quajti heroj, dikush viktima, këtyne njerëzve të pafajshëm, këtyne fëmijëve të pafajshëm që me padrejtësi u morën jeta para 70 viteve. Ne menojmë që me këtë memorial është jo vetëm një çështje arkitekture edhe çështje e krijimit të një muzeut, por ne duam të hapim një diskutim marrëkombëtar për një temë që mirësisht nuk është elaboruar ashtu si duhet, sidomos po ta krahasojmë edhe me vende tjera të linjës, siç është bloku komunist, Shqipëria ka deficite tepër të mëdha. Me këtë studë tham që nuk është punun këtë drejtim, po punët kanë kënë sporadike, kanë kënë superfaqësore, shpesh, edhe nuk kanë kënë gjithë përfshirëse, shtërruse. Këtë diskutim është i domosdoshëm, duke pas parasysh edhe e curin e kombit shqiptarë, shtetit shqiptarë në drejtim të Europës bashkume. Në disa principe të pashkelshme të qytetnimit, që pa drejtësisë, minimumi duhet të jepet neri, viktimeve të pafajshme, minimumi duhet të jepet varri, dhe duhet të qohen disa gjana në vend. Unë këtu kam marrë shumë e vogël. Këtu kam marrë nga kampi i Beratit, se fillimin e internimit edhe persekutimit unë kam të peshqesh që në barkun e nanës time nga regjimi komunist. Me kanë qitë nonën partizant për jashta. Edhe unë, nana ishte, nuk e lam partizant me marrë dhe një gjaketë, se ishe mujë në ndorë. Edhe dole në futën kom shitë në shpi, ati ku kam lindur unë në një shpi të vogël, në një barake, në një banjo. Edhe i kam fillu internimet e mja që në katër rrugë të Shijakut, në kruj në një burg, aty afër muzeumit të madhit Skënderbe, në Fushkruj, në Kamëz, prej atje në Qunë Berat. Vitet e vështira? Vitet e vështira, në Berat, ku unë isha një bebe vogël, edhe i nëzirëshin me punu. Sa vjetë që ndruat në kamë? Unë kamë, kam jetu... Në qëfar moshë? Që më barkë nërnës, dëza kam hikë në Itali, në 91-shin. Ka shku jeta ime e gjiruar. Edhe unë i them, bëj flasë me vete, se i kam mërzit dhe familjarët të folë për këto gjëra, them, linda rrugve, u rrita rrugve, po jetoj rrugve, edhe unë
me qënë se jetoj jashtë shtetit, them, val, ku dhe e të varrim? Kambit e Belenës fitoj nam të keq në arenën ndërkombëtare madje duke zënë vend në raport në qeverisë amerikane para qindë OKB në shkurt të vitit 1955. Kambi mbahet me për trajtimin e keq ndaj të internuarve duke i lënë pa ushqim, duke përdorur në punë të rënda, duke lënë të paveshure në mëshirë të sëmundjeve të shumta. Kambit e Belenës u drejtuan nga dy komandantë, Bektash Pogaçe nga Kardhiqi i Gjirokastrës, profesion i bujk, arsimi 4 klas fillore. Në vitin 1949 deri në vitin 1952, Haki Ibrahimi nga Dhëmlanit e Pelenës, profesioni marangoz, arsimi 6 klas, në vitet 1952 deri në vitin 1953. Për qendrën e këtij momenti zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Nga një hangar aeroporti larg mbi kodrat e Huntingtonit në West Virginia, president Donald Trump bëri të premten deklaratën e fundit për republikanët që garojnë në zgjedhjet e mesmandatit, por në një shtet të tillë ai e cilsoi bindshëm në vitin 2016 e përpara një turme më të nënshtruar se sa zakonisht, presidenti u duk të pranonte për herë të parë se republikanët mund të mbasin kontrollin e dhomës së përfaqësuese. Kjo mund të ndodhë, tha Trump, por ju e dini se çfarë bëni, më kuptoni se çfarë dua të them. Mos u shqetësoni për këtë, unë thjesht do ta zgjidh. Presidenti fol mbi kandidaturën e prokurorit të përgjithshëm Patrick Morris për Senat, si dhe garën e Carol Miller për përfaqësuesit, që të dy ata në një ngar të përafme ndonjëherë dhe inferior për përballë demokrat Richard Ojeda dhe senatorit Joe Manchin. Trump fitoi shtetin malor në 1% dërmuese votash në zgjedhjet presidenciale, një fakt që presidenti me zipriste ta theksonte përpara turmës. A e dini se për çfarë po flitet? Kam dëgjuar ndonjëherë për 42%, tha Trump duke i rikujtuar kështu audiencën marshin e lartë me të cilën fitoi kundër Hillary Clinton. Ndërkohë teksa ndodhi në bordin e Air Force One, presidenti tha se kishte parë daljet e fushatës se ish president Barack Obama demokrat në Florida, por pretendoi se Obama kishte një turm të vogël. Isha në avion, nuk isha se çfarë të bëja, dëgjova atë teksa fliste dhe thoshte të vërtetën, tha Trump. E sërish ai tha se mund të mbani doktorin tuaj nëse pëlqeni, duke referuar kështu Obamacare. Në ditën kur presidenti duhet të fliste për ekonominë, ai fokusua te emigracioni, kangau, qymyrin dhe kujdesi shëndetësor, një temë të nxehtë në shtetin malor të Virginias. Të gjithë ata thonë se duhet të flas për ekonominë, e po mirë, ne kemi ekonominë më të mirë në historinë e vendit, por ndonjëherë nuk ka aq emocionues të flas për ekonominë apo jo. Kjo është sepse ne kemi shumë gjëra të tjera për të folur, tha Trump. Gjyqinda El Capos pritet të nisë të hënën në Brooklyn. Ai akuzohet për të qenë El Capo pikërisht ashtu siç e njeh gjithë bota, ndryshe nga infermeri thjesht siç pretendon ai të jetë, apo një ushtar i rëndom ndaj kartelit të Sinaloas. Me 17 akuza të ngritura ndaj tij, përfshin edhe komplot për vrasjen, trafik lëndësh narkotike dhe pastrim parash. Bota të jetë sy e vesh nga New Yorku, por procedura do të zhvillohet në mënyrë sekrete të mundshme për autoritetet. Ai që në fshehtësi sa në fakt është në këtë fazë të vonshme, askush nuk e di të thotë se si do mund të transportohet El Capo drejt gjykatës dhe sërish në qeli, apo nëse do të duhet për të mbyllet ura e Brooklyn gjatorve të pikut televizijës për muaj, me radhë se sa do të zgjas gjykimi. Bosi akuzuari i drogës, emri i cilit është Joakim Guzman, u dërguan në New York në fillim të vitit 2017. Ai kishte dalë në ban dy herë të arratisë nga burgjet në të kaluarën, një herë duke fshyer në një karrocë rrobash të palara, ose të paktën kështu thuhet, dhe një tjetër herë duke shfrytzuar tunelin për të dalë nga qeveria, dhe që dy herë ka pasur një rrjet të gjerë bashkëpunëtorësh dhe çuditërisht simpatizantë erojeve të burgjeve. Thënë të vërtetën, shkruan prokuror federal në një memo pasi morën dorëzim atë, është e vështirë të imagjinosh një person më të rrezikshëm, më të madh për të shpëtuar ndjekjes penale. Gjëja e parë që ka qenë se asnjë burg i zakonshëm nuk po bën për të, kështu që Guzman u dërgua në qendrën konkretuese metropolitane ngjitur me bashkinë e Manhattanit, aq që për një qendër të barburgim më të sigurt në Amerikë, i njohur si Little Gitmo. Emra të tjerë janë dërguar atje, mund të përmendin kriminalin John Gotti dhe një ndihmësi Osama Bin Laden. Në efekt anësore dhe fakti për 19 muaj të fundit, secila nga paraqitjet e tij në gjykat ka kërkuar mbylljen e urës së Brooklyn për qytetar në mënyrë që 10 makina policie dhe emergjencës mund të shoqërojnë atje në vajtjen e kthim. Avokatët e tij thonë se spektakli i dhuruar dhe vonesa në trafik që shkaktojnë prej tij më shumë gjasa do të bëjë një gjykatë që të derdhë ver ndaj të akuzuarit. Një mundësi tjetër që El Capo shoqërohet me helikopter, siç ka sugjeruar New York Times, por helipadi më i afër dhe thuajse 1 kilometër larg sa gjyqësore. Në anë tjetër, mendje e zgjuar kriminale kanë treguar nga historia e kaluar se mund të vjedhin shumë thjesht helikopter dhe nëse një titull largohet, atëherë largohet pa të dhënë mundësinë të ngresh poshtë bllokje. Turma e palestinezëve protestuan përgjatë kufirit me gazën e Izrael të premte për një numër më të vogël dhe më pak zëmërim se sa muajt më parë. Kjo pasi ndërmjetësuesit egjiptian ka punuar për të ulur tensionin mes palëve. Turmat e izraelite plagosën 7 vet kur hapën zjarrin e protestuesve, por nuk kishin asnjë të vdekur, thanë zyrtarët shëndetësor të Gazës, ndërsa dhe ushtarët izraelit konfirmojnë se kishin qelluar mbi turmën, pasi kjo e fundit kishte hedhur granata dhe goma të ndezura drejt rruajtjes së kufirit. Palestinezët protestojnë për 7 muaj çdo të premte në ripin e Gazës, ndërsa që nga muaji mars deri tani janë vrarë 220 persona sipas burimit shëndetësor palestinez.
palestinezët dhe vetëm një pjesëtar i ushtrisë izraelite. Protestat javore rripin e Gazës funduar nga Hamas i filluan në mars dhe në disa raste kanë tërhequr 10 mijëra njerëz, por të premten vetëm disa mijëra u shfaqen pas zyrtarëve egjiptianë të cilët kanë dorëzuar mes Izraelit dhe Gazës kanë bërë një vizitë rradhë në kufi. Presidenti sapo zgjedhur i Brazilit njëkohësisht përfaqësues i ekstrem të djathtë, Jair Bolsonaro, tha se nuk kishte asnjë pikë që e bënte të ruante marrëdhënien diplomatike me Kubën, pasi kjo e fundit shkel të drejtat e njeriu ndaj nuk duhet të bërë biznes me ishull të drejtuar nga komunistët. Në intervistë botuar të premte nga gazeta Corriere Brasiliane, Bolsonaro kritikoi programin e Mais Médicos, nëpërmjet të cilit 11420 mjek kuban punojnë në pjesën e varfër ose të lartë të Brazilit. Ai tha se 75% e pagat mjeke i është paguar qeverisë së Kubës, përsërisht fëmijët e mjekët nuk u lejuan të bashkëpunojnë me ata në Brazil. Duke përmendur rastin e një mjeke tre fëmijëve të cilës qëndron ende në Kubë. Kjo është vetëm torturë për një nën. A mund të mbajnë marrëdhënie diplomatike me një vend që i trajton njerëzit e saj në këtë mënyrë, tha presidenti sapo zgjedhur i Brazilit në intervistë për gazetën e njohur. Bolsonaro tha se programi i filluar nga ish presidenti i majt Dilma Roosevelt për të ofruar kujdes mjekësor në zonat ku mjek brazilian nuk donin të shërbenin mund të vazhdojë, por mjek kuban duhet të marrin pagën e tyre të plotë dhe të kenë fëmijët e tyre me vete. Bolsonaro zilu zot javën e kaluar me detyrën në 1 janar dhe ka premtuar ndryshimin më të madh në politikën e jashtme braziliane dekada. Ai do të kërkojë marrëdhënie më të ngushta me Shtetet e Bashkuara dhe konfirmonte ende se ka një plan të ndjek vendimin e president Donald Trump të çojë ambasadën e Brazilit në Izrael në Jeruzalem. Ndërrojmë këto momente tek parashikimi i motit ku grafika na një me motin për 3 ditët në vijim. Gjirokastër.online Faqja e zërit ton të përbashkët. Mjefton një klik dhe aty do të gjeni lajmin që ju kërkoni. Channel 7 Gjirokastër Online. Mund të na ndiqni kudo ku ju ndodheni. Lajme minutë pas minute, emisione, kronika, shtypi i ditës, foto lajm, kulturë, kuriozitete, kuzhinë, sport, transmetim live. Channel 7 Gjirokastër.online. Ajo që ju duhet. Zëri jonë përbashkët. Me parashikim në mod, përfundojmë këtë edicion informativ në shoqërinë e programit VIM, bashkë miru pafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga epi.com.